Objektet e banimit, pjesa më e madhe e të cilave, apartamente të cilat janë shembur dhe do të vijojnë të shemben si pasoj e dëmtimeve të pësuara nga tërmeti 26 nëndorit në Durrës, do të rindërtohen në të njëjtin trual. Kështu e shprehu kryetaria bashkisë Durrësit Emiriana Sako, e cila i jep shpresë kështu qindra familjeve që janë dëmtuar shtëpit dhe janë në pritje të ndërtimit të objekteve. Pas shembjes së pallateve ku ata kishin apartamentet e tyre, shqetësimi më i madh ishte vendi ku do të rindërtoheshin objektet. Por kryebashkiakja Sako thot se për të gjitha pallatet që është mundësia fizike e rindërtimit në të njëjtin trual, është miratuar me vendim Këshilli Bashkiak rindërtimi dhe për këtë ajo jep tre shembujt e parë. Ne kemi marrë vendime të njëpasnjëshme nëpërmjet Këshillit Bashkiak, sepse kemi pasur një punë shumë intensive gjatë kësaj periudhe. Për gjitha pallatet të cilat është mundësia fizike e rindërtimit në të njëjtin trual, kemi miratuar me këshill rindërtimin në të njëjtin vend. Dhe mund të them që sot janë firmosur nga ana e Bashkisë Durrës marrën dorëzime tre objekteve, të cilat u shembën që në fillim, të cilat siç është ai i bulevardit Dyra apo i objekti 1062, të cilët do të rindërtohen në të njëjtin vend. Sako shpreh se për të gjitha objektet që janë shembur dhe do të vijojnë të shemben në të ardhmen, do të ndiqet e njëjta procedurë. Me të njëjtin proces ne po punojmë edhe me objektet e tjera, të gjithë objektet në qytet, të cilat janë për shembje, do të kenë mundësinë e rindërtimit në të njëjtin trual. Qyteti Durrësit po vuan ende pasojat e rënda të tërmetit të 26 nëndorit që mori jetë njerëzish, shkaktoi dëm ekonomik tepër të madh.